Ndaj dhe ka shumë dopsi në të pjesë. Dhe këtu është një dopsi fakisht e shtetit shqiptar, kryesisht ambasadës tonë që është inexistente totalisht, një ambasadë që është fatkesisht vite fundit shndruar një shoqat të mërfilë e cila merret me disa aktivitete folklorike dhe me disa njerëz të cilët nuk kanë asnjë integriteti apo asnjë lloj ta themi impulsivitetin komentar aq më tepër me shoqërinë vendose apo inekzistente në shtetin shqiptar ose më saktë kushteti shqiptar dhe diplomatia shqiptare ndërhyjnë apo angazhohet asnjëherë nuk është në nivelin e dur për të patur një një baraspes apo një trajtim të drejtë dhe të barabartë të rastave me të shtetas vetë saj. Pikërisht, siç bën çdo shtet, çdo shtet tjetër. Tani unë do t'jap një element, një statistikë. Po. Në Greqi flet shumë për shqiptarët janë në të burgosur. Vërtet është një shifër shumë e lartë, por në proporcion me komunitete tjera me origjinë Majnë serbe, që është një numër, një shifër që arrin tek 20-25.000 shtetas serb që jetojnë në Greqi, në proporcion me dinamikën e shqiptarëve, kriminalistika dhe forma e krimit të bërë prej tyre është shumë herë më rrezikshme dhe shumë herë më e lartë se sa jo e shqiptarëve, por nuk përmenden. Apo shumë shtete tjera të cilët dhe ata janë pjesë, për shembull, shumë vende të ish bloku bashkimit sovjetik, të cilët kanë data një krimdashmëri të lartë në proporcion me popullsinë e tyre që jetojnë në Greqi. Por gjithsesi këto në këtë rast bëhet dallimi në Greqi, uroj që shteti grek, politika greke më vonë të kuptojë që duke helmuar opinionin publik dhe duke trajtuar në këtë formë nuk ndihmon të paktën qytetarët e saj, sepse shqiptarët jetojnë në Greqi janë qytetarë të rregullt, njerëz janë taksapagues, njerëz siç e thash më tej, njerëz që gëzojnë respektin dhe kanë një raport të shëndetshëm të shkëlqyer me qytetarët grek, por fatkesisht akoma s'e kanë ndërtuar këtë raport ose më saktë nuk kanë bërë të pranueshëm akoma ende nga politika në Greqi. Sepse shqiptarët jetojnë në Greqi janë qytetarë të rregullt, njerëz janë taksapagues, njerëz siç e thash më tej, njerëz që gëzojnë respektin dhe kanë një raport të shëndetshëm të shkëlqyer me qytetarët grek, por fatkesisht akoma s'e kanë ndërtuar këtë raport ose më saktë nuk kanë bërë të pranueshëm akoma ende nga politika në Greqi. Mendo unë të falenderoj për të gjitha zhvillimet që na përcolle këtë mëngjes. Faleminderit për ftesën dhe përshëndetje nga Athena. Ju uroj një ditë të mbarë.